Çka kena i seme të pasën program. Do të di çka kena si e kam unë. Faleminderit që erdhe. Do të them vetëm dy gjëra për ata që na dëgjojnë. Vetëm pas te në program do të jetë Filip Çakuli. Au. Dhe po ashtu pas Filipit do të jetë Agron Llakaj. Au. Dhe kam ndërtuar me këtë treshe programin. Dhe nis me ty. Para punës falenderoj shumë. Vetëm më afro pak tek mikrofonin thon, ha. Të falenderoj jashtë mase që jam i pranishëm se me thënë drejtën, përveç faktit që kam shumë respekt për mënyrën se si ti organizove bën një emision, kam dhe kënaqësi të flas para mikrofonit. Është vërtet gjë fantastike. Shë, okay, ty të shohin për ditë edhe kush është tash në makinë, radio ka fuqin makina shumë edhe të evidenton Marinin në gjithë galerinë e roleve së fundmi. Ama ai që spikat edhe për shkak të situatës politike, fushatës edhe mënyrës se si valvul shkarkimi përdoret pasaj humori, është roli i Lulzim Bash. Roli. Në një sens personifikimi si personazh. More, dëgjoj. Më hiq vetëm një kuriozitet. Po. Deri tek lëvizja e duarve është e studiuar në thelb, aktori në thelb. Gjithë aktivitetin e tij artistik imiton. Uh-huh. Pas e pasuron dhe e ngren në nivel estetik. Okej. Okay. Gjëja e parë që unë duhet bëj është t'jemi abdituar, më falë, t'jemi përgjithsuar okay. Me gjithë aktivitetet e ti javor, mujor, vjetor. Dhe unë këto ja di një për një dhe fije për pe. Pastaj dalim të gestikulacioni. Gestikulacioni është shpreha më e qartë e mendimit qofta i dhe ingatruar. Pra, unë e kuptoj shumë mirë që nga dora, që nga gishti, se çfarë do të thot a i pas asaj shenje, pas asaj lëvizje. Në këtë kuptim unë gjitha këto e kam studiuar në mënyrë që ti parapri personazhet tim dhe ta ngrin atë nivelin që ne e cilësojmë nivel estetik, sepse ka imitim, imitim motamo e quajmë neve, po ka dhe imitim i cili e ngren nivel estetik. Në shumë raste, për shembull, unë Lul Bashën nuk e kam ekzekutuar për nga imitimi në mënyrën perfekte, por i kam dhënë impresionet e mia, e kam quar për te Lul Bashës personazhin. Dëgjoj. Kur dikush kërkon të personifikoj, mbaj mend që dëgjoja Alec Baldwin tek një prej intervistave dhe tha: "Un nuk tentoj të shkoj në imitim korrekt, por tentoj të krijoj një personazh të ri që mund të duket më interesant se për vetë personazhe real." Kjo është gjithë logjika. Kjo është gjithë logjika. Pra, okay, okay. Nuk në thelb gjithë figurën e kesë. Ne vetja e kemi figurën të krijuar për Montblanc. Okej. Duke qenë se ai është në një kuptim perfeksionist me detaje, ai e ka qëndisur figurën. Okej. Okay. Të gjithë dinë që është Marini, po i momenti është i bindur që të gjithë harrojnë që është Marini. Aq sa pasaj ka edhe reaksione, ka edhe reagimet negative, pozitive. Marin, shive, ne në radio kemi dakorduar me zyrën e shtypit Partisë Demokratike javën e fundit. Kështu pak në thonë, tani jam në fund s'kemi ndarë datën. Një intervjist do t'i Basha. Unë mos mendo se nuk do t'i bëj një pytje edhe si një njeri që meret me politikë, se çfarë ndjesi e ka kur fjalla vjen për shumë hynë djelën shpi, është e djela e pushimit. Ndarë ke hapë televizorin, befas shef ty. Mund t'ja marrë një opinion, një ndjesi. Po ti, kur shef veten në atë rol, që ndjesi e ke? Se më ndryshe kur diku shef vetë në vetë të timitum. Në rasin që okay. Të poflet, unë kam të vetmin problem që besoj ka çdo aktor ose çdo ekzekutues ose çdo shef në skenë. Shikoj se pse kjo pjesë më ka shkuar në këtë mënyrë, mund ta kisha bërë dhe më mirë, mund ta kisha bërë dhe më keq. Unë vetëm këtë. Ka dhe raste që i shijoj. Për shembull, zakonisht raste që shijoj unë janë raste që njerëzit si kanë konsiderat fare. Ati më shumë mund t'i pëlqej një bërtitur, një çerr e personazhit konkret, se sa në fakt mund pëlqejm vetëm momenti kur ai e bën me staccato. Dhe sa i krijon një crescendo dhe do bërtas. Ka i problem për shumë, se këtë e stem dhe me shaka. Luli duhet marrë mësime për zërin, si përdoret zëri. Ti qo, më këtë periud me kandidatin, kam kuptuar që një pjesë e mirë atyre të cilët përfshihen politik. Ka ca që e kanë, e kam ndjekur me shumë interes se i shikoj. E kanë vokacion brendshëm, duan. Pa. Të tjerë befa se partia i ka vendosur aty. Patjetër. Kanë një mangësi shumë të madhe në ca element komunikimi dhe unë në njëherë ja them kështu me dashamirësi, mirë do të ishte të kishte një koç komunikimi, si The King's Speech. Oh, King's Speech, shiko filmin dhe e kupton se çfarë vlere merr ajo punë. Nga një njerëz i tillë, ti e di shumë filmin, deri atë punë. Për shembull, nuk është turp, unë di politikan. Po, që një politikan që kanë marrë mësime aktrimi për
deklamacionin. Okay. Kanë marrë për përdorjen e zërit. Okay. Momente pra teknike, momente teknike edhe kur merret frym, të cilat ata i kanë shumë të nevojshme. Si ke vajtur ti tek tonaliteti i zërit, i cili është gati në një z i fort, pastaj përhumbet kur shkon tonalitet lart. Ktu hyn impresioni aktorit. Që do të thotë? Ndoshta prap po ta shpjegoj që unë nuk jam fiks zëri i Luizit. Jo, natyrisht jo, si e. Por në momentin kur unë sipas gestikulacionit dhe sipas gjithë ngjarjeve politike që e kanë shoqëruar atë gjatë javës, kuptoj që ky në këtë moment e ka shumë të rëndësishme ta theksoj. Okej. Okay. Momentin unë qirrem. Dhe ngul këmbë, nuk e di pse ka ngulur këmbë gjithmonë tek ajo qirrje e tij. Edhe pra si funksionon. Po. Siç ka dhe momente të lumtura ose momente që kthehet në fëmijë. Okay. Këto e bëjnë, këto e përmbushin gjithë gjithë pardesynë e një personazhi. Ç'do të si më thon? Natyrisht që ka show të ndryshëm humori, rrjedhimisht. Edhe ti e kupton që tani më nuk është, unë e kuptoj që Portokallia është mark brand i padiskutueshëm. Unë uroj të bëhen edhe disa të tjera, do ta dish. Por hapësira në një sens nuk është më vetëm domain. Po. Ama unë nuk e di nëse ke parë, pse unë nuk më ka zënë syri ta ketë bërë, ta ketë tentuar dikush tjetër. Kaq i vështirë është një personazh për ta bërë kushdo? Ka një sepse këtu duhet e di pse marrin duhet kuptoj si fit, pra si gjehet individi që do duhet imitoj këtë individin tjetër. Për shumë, për ta përdorur në humorin politik. Pa diskutim. Se Ramën e kanë tentu disa, po më duket si kur Flori kanë gjithë. Po Flori ka dhe, shiko, janë dhe vitet e që kanë bërë vetën, okay. Flori e ka personazh të vetën në të okay. kuptime. Po kështu mendoj edhe unë për bashën dhe imi farë. Ndo shta dhe dikush e imiton më mirë. Ka, edhe tjerë që për imi. Vërdet, po, ka, si po, kam, ka, është një nga aktorët, bati e kam shok, okay. Gjergjmina, po imiton Lulzim Bashën. Gjergji për shumë ka disa gjera që unë si kam. Okay. Që do të thotë, është me gjatë edhe e vizualisht duket sikur është ai. Ka disa probleme tjera që un i kam ai si ka, por këtu gjendet edhe sekreti i aktorit. Çfarë ka mund ndryshe dhe çfarë bëj un për te asaj që mendon ai ose çfarë ka ai ndryshe dhe që e bën për te asaj që mendoj un. Në thelb ta shpjegova që aktorin thelb imiton. Në këtë rast ne përpiqemi të imitojmë që gjithë. Okay. Por gjallë na mban brumi i personazhit. Okay. Brumi i personazhit është ai i cili më jep dorë për të imituar, për ta çuar për te, për ta zgërlaqur si personazh fare. Okay. Më kupton? Kjo është gjithë logjika për për imitimin të paktën. Okay. Pastaj shiva, në këtë moment gjithsecili mund të kishte një lloj kështu kurioziteti të vogël për laboratorin e punës, një personazh që mundet të krijohet. Por vetëm pas pak me Marin do të flasim për atë që unë ngrita pyetjen në fillim. Sa i duhet politikës humori këtë periudhë? Ka gjasa që politika ndonjëherë përdor humorin si formë edhe për të bërë marketingun personal, sidomos të periudhë fushate dhe tjetra pastaj. Ore, dëgjoj, vërtet janë kaq sidomos kur humori është shtifozeri e madhe. Kemi njerëz që perceptojnë humorin kështu ashtu siç vjen, duke për të qesh, apo ka njerëz që nervozohen nga kjo punë në raport me publikun. Po të gjitha këto vetëm pas pak. Unë kam përshtypjen që ti kur më mbyll i fut një që nuk e çan dhe nuk e çan. Kënga quhet I Don't Care, dëgjoni. I Don't Care. I Don't Care. Do tani vim pak tek ajo që është analiza krejt normale. Unë nuk e di atë bie telefoni ty pse imiton dikë. Pse e përdor në humor një figurë politike? Në fakt kjo është ka disa raste që e përmendet diçka që parti, po është për të ardhur në disa raste. Ku për shembull hap një video. Okej. Okay. YouTube dhe shiko okay. një video të numrave politik, por merri veç. Numrave politik. Pra shiko Bashën më vete, shiko Ramën më vete. Po ti vesh re, aty gjithmonë ka element të llojit që militanti i PD-s shan Marinin që po invitoj. Bashën e tmeshme, kjo është e tmeshme. Artistë më okay. nësë kemi lidhe me të kërë. Okay. Ose militanti i PS-së shan, mu për shumë në rritë në të thënë dhe i këtu, ti kur tale shan me kërëministrin, aktual, që ta? Në thënë, o ti qëni zefi, ti ke bëj ke PD-ja këto. Qa qëni zefi, ti thash më serëzisht, e ke qëni zef dedës, në thënë, e, a këton ti se për qa flasim? Me gjitha dhe, e, ka përshtypin që ti i merë me shaka gjysma, pa, diskutim, se së mund të marrë të serëzisht.
reagimin i një publiku i cili intelektualisht mund të jetë dram pasaj. Ai është dram, realisht ai është dram, po problemi nuk është aty. Problemi është tek ata tjerë që janë edhe të ndyrë pasaj të pisën. Okej. Në komunikim. Kam dhe i problem që unë nuk e përballoj dot të ndyrësinë. Ashtu. Ka raste që unë i kthehem. Dhe vërtet i kthehem. Do thotë që ty reagimi publikut i masës mund të shkaktoj emocionalisht pa diskutim që po, po fundja për masën, për publikun, për në rregull. Ama do duhet krijosh një mur mbrojtës që ajo që ti bën është art në një sens, është formë e një formë artistike dhe mbetet këtu dhe ti shkëputesh pasaj. Ti kur ikën e lë personazhin, lë rolet, janë punën tënde, shpinën tënde. Pse nuk shkëputesh dot atëherë? Pse merr me kaq emocion? E marr me kaq emocion sepse nuk mundet të ofendosh dikë ose ti thush të për të vdek, në derë këtë vdek me të kanë shkumur duke shajt. Vetëm vitë ja bëjmë. Ai njëra sta më dha, seriozisht e kam ta. Ne dalim ekzekutojmë një rol, të cilin me kënaqësi do ta ekzekutoj desat këtë fuqi. Pra i duhem thënë, ajo që po thosha në fillim, Marin, se kulturalisht ky vend ka ndryshuar, ndryshuar mentaliteti, janë hapur mendjet. Jo, janë shtuar diplomat ka rënë cilësia. Janë shtuar diplomat ka rënë cilësia. Tu të rihiqem pak. Ideja është që këtu nuk edukatën. Okej. Në thelb edukatën ta jep misia, shoqëria, familja. Kur ti se ke fituar gjithë këto vite, kur pret ta fitosh? Ta fitosh 40 vjeç që po do me marrë diplomë për qenë, ku diun, jurist i ardhshëm, nuk ka për ta fituar. Ai do jetë po tek lagja me kallashin krah dhe duke diskutuar për gjëra që s'ia vlen. Një nga gjërat për shkakun që mua pëlqej shumë të shqiptarët, që është shumë e dëmshme. Okej. Okay. Është që kur u bë ky? Po. Ai u bë, ti s'e bë, në fakt. Okej. Okay. Kjo është një sëmundje që ne shqiptarët nuk duhet ta heqim, duhet të heqim dorë deri në kohë përpara viteve 90, ne thoshim komshiu ke dera. Tash komshiu ne kena ndoshta edhe në televizor, komshiu ne kena edhe rrugë, komshiu ne kena edhe në shtëpi. Ne rimerrim me punën e komshiut gjithjetër. Gjithmonë baçja tjetrit. Edhe më vjen keq për këtë sepse e njëjta gjë ndodh dhe me ne artistët. Po nuk mundesh gjykosh dot asnjë artist, E njëjta gjë ndodhi edhe për teatrin, e njëjta gjë ndodhi për çdo gjë. Filloi njëra pal shante palën, jo më vllajemi të gjithë artistët dhe kolegët. A ndjen që humori po përdoret nga politika? Kjo periudhë fushate na ka treguar gjithve që që nga politikanët që marrin dhe vendosin kontekstin e sulmit, pra po. Ke këta PS-s që marrin video humori, qoftë edhe të aktorëve të ndryshëm etj etj po. për të sulmuar kundërshtarin, natyrisht e bëjnë dhe demokratët nga ana tjetër, pra kanë ndërtuar në një mënyrë apo në një tjetër personazhet e humorit në qendër të komunikimit politik. Ka i problem me po përdoret realisht me politikën tonë ka i problem. Po, është me politikën apo është me humorin problemi? Jo, politika jon ka i problem shumë. Po ja. Në momentin kur un merren me çfarë ka bërë keq Eno, ky është problem për mua edhe për ne të tjerë. Qartë. Mua ndoshta nuk më duhet e në fare, por duhet t'jap atë çfarë duhet bëj unë. Unë këtë dua si qytetar, unë dua të marr vesh çfarë do bëj, po themi Edi Rama për këtë katërvjeçar, qoftë Lul Basha, qoftë u diun Ilir Meta, çfarë do bësh atë? Po çfarë ndodh? Ai thotë, "Sa ai e ka bë kështu." Po filloj me se ai e ka bë kështu, ky s'ka për bosh, ka për të bëj gjë. Nuk kupton vajza? Kurse ajo që po thosha do t'i rikthem edhe një herë pyetjes, apo ndjen që politika po përdor më shumë humorin se kurrë këtë periudhë fushatë? Po diskutojmë. Është i pari kryeministri i vendit e kuptoi, është reklam pa para vëlla. Kjo quhet reklam pa para. Për kjo është reklam. Është reklam. Okay. Neve na cilësojnë sikur po i bëjmë reklamën dikujt. Po më për po flasim më marrin portokallin, dhe këtë ekuilibër e kemi okay, rrit gjithjetër. Okay. Në portokalli, po nuk doli Basha, nuk del Rama. Pra nuk mund të qis dot, nuk mund të nxjerr dot në skenë një personazh, i qoftë kryeministri apo jo, dhe të mos lë pa nxjerr krahun tjetër. I nxjerr të dy sepse të dy kanë bërë dhe bën gjëra. Për kontekstin ku jemi tani, unë do të pyes vetëm pas pak Filipin. Sepse mundet që të më japë një shpjegim pse njerëzit mendojnë tani në një lloj ndasie që programet e humorit përdoren. Po këtë pyetje po ta bëj edhe ty direkt. Nuk ka shanse fare. Po Portugalia ka ndjen në popull këtë që ka patjetër një lloj opinioni që ju përdoreni. Patjetër, po ti shikoj, po them, hapi shikoj komentet, e më se u bë dhe ju për ata. E më se bot kshu, bot kshu. Imagjino, ai e çon edhe më gjerë, top çem. Në Portugali vllain, dhe këtë rend e them me bindje, e ka vënë Altin Basha. Okej. Okay. Dhe ka thënë, ne këtu kemi ekuilibra. Madje as ish presidenti i Unindir, as presidenti aktuale, as njëri për drejtoreve nuk ka asnjë lloj ndikimi ose indikacioni tek ajo çfarë ne shkruajmë.
që ajo çfarë ne paraqesim parë. Portokallia vllai s'ka aska politik dhe s'ka për të pasnjë. Nëse ne do marrim një moment ka un politik, un humba ka un tjetër. Un dua të gjithë publikun vllai. E dua sepse për publikun kam dalë. Okej. Okay. Vetëm pas pak do të flasim për atë që është gjëja e më e rëndësishme në jetë pas familjes, si është teatri. Ah, unë e di që ti teatrin e trajton komplet si ashtu siç duhet. Si një femër të bukur, femme like you, dëgjoni tani Monaldin dhe Emma Peters në radio. O Marin, u kujtova tani, do të pyes për një gjë që ti mundet lirisht mos më kthesh përgjigje. Jo, jo, do të kthej përgjigje gjithmonë. Jo, Marin, po ta lë ty në dorë sepse u kujtova tani. Dy javët e fundit ne pam që në kuadër të angazhimit përfshirjes Robert Ndrenika u vu në një pozitë personale me zgjedhje të tij personale, sepse besoj që e ka vënë dikush me zorr, s'ka shans. Okay. Për të pasur një afiliacion politik. Mm-hmm. Okay. Zërin po ashtu e huazoi për një reklam të Partisë Socialiste dhe Tinka Kurti. Po. Janë ca figura të cilët praktikisht janë emblem. Ashtu ka pëlqen vllai. Dhe ashtu do të jetë. Por ajo që u vure më mbrapa është ndarja në opinion publik ku kishte disa njerëz që thanë, "Shife, këta aktorë do duhet të ruanin statusin e tyre, shpatën që e bën këtë punë." Dhe të tjerë thoshin që shumë mirë që e bën këtë punë se një aktor është i lirë ta bëj këtë punë. Kurse unë them një gjë. Ç'ndjesi e ke ti? Unë kam ndjesin, unë për vete jam shpesh herë më propozojnë. Okay. Madje një nga faktet që unë s'po mbaj telefon këto kohë është fakti që s'do të më propozojnë. Për çfarë propozojnë? Për qen pjesë ose për ta dhuruar në një subjekt partial. Fakti që Bert Drenika, Tinka Kurti, kushdo qoftë prej tyre që kanë kontribut të veçantë në mbarvajtjen emocionale të shqiptarëve, kështu mund t'i cilësoj, pra emocionalisht ata na kanë përmbushur. Qartë. Është një nder i madh në të gjitha kuptimet. Dhe di pse? Për faktin se janë moshë madhore, nuk i mungon asgjë, nuk kanë çfarë të humbin përveç se të lejnë një emër të mirë, dhe për këtë jam po kaq i bindur. Në ndryshim nga të tjerët që mund të jenë edhe të rinj, po mund të jenë edhe ata kështu, pra po kaq të mirë, por të rinjt edhe mund të manipulohen. Bert Ndrenika nuk e manipulon dot. Tinka Kurti nuk e manipulon dot sepse ka parë dhe dëgjuar dhe ka prekur gjëra që unë e di, ndoshta nuk i dim fare. Për shkak të moshës, të oscilacioneve shpirtërore që kanë kaluar nga vitet, nga para vitet 90, mbas viteve 90, për mendimin tim, Bert Ndrenika është aset në të gjitha kuptimet. Tinka Kurti është aset vlla. Dhe nëse do ketë në një njëri që do t'i besoj për ndershmëri, janë këta dy. Nëse këta përfshihen politikisht në ndonjë subjekt partial. Nuk ka rëndësi janë me Partinë Demokratike, janë me Partinë Socialiste, se unë s'besoj fare as ketë majtët, as ketë djathët, këte e kam bindje. Nuk ka të majtët djathët, ka nga ata që kanë dhe nga ata që s'kanë. Kush e kuptoj, e kuptoj, kush e kuptoj. Okay, në rregull. Në thel. Ama kjo ndasi në një sens nuk është rastësore. Njerëzit mund të marrin një anë dhe vin pak tek thelbi. Aktorët u ndan për punën e teatrit deri në agresivitet personal. Aktorë që u ndan për kauzën në raport me opinionin deri në sharje të ndërsjellta që ishin ndonjëherë dhe të pahishme mes njerëzve. Pata dhe unë një konflikt me dikë kështu, por u sqaruam shumë shpejt aty, publikisht madje. Mirë, okay. Dgjoj, shiko, në gjithatë Tirana ngelet pa një skenë të madhe. Tirana ngelet tani me dy skena të vogla. Tirana mund detyrimisht ishte bërë shumë më shumë nga ata që kanë pas dhe kanë pas në dorë për të bërë poshtë kanë bërë asgjë. Del dikush dhe pas 30 viteve thotë që ora ta bën diçka të re, më intereson shumë më tepër ky vlla. Okej. Okay. Çado qoftë me parat tona, qoftë pa parat tona, dhe këtu tregohen pragmatist. Këtu tregohen kështu individualist deri në vdekje sepse mbesoj që ajsa kemi dashur teatrin dhe vërtet e kemi. Okej. Okay. Por nuk mendoj askush asgjë për atë. Dhe fakti që u përfshin disa njerëz që nuk kanë pas edhe nuk kanë kontribut në teatr për bën problem për mua. Por qytetarët jam dakord. Kanë të gjitha të drejta të ngrenë zërin e tyre, madje nuk kam tentuar në asnjë moment ti imponoj mendimin tim dikujt. Aspak. Shqyrë që ka mendime ndryshe. Shqyrë, jemi shumë larg të bërurit një skenë të madhe siç është premtuar të teatrit. Për momentin ne do të kemi një ose funksionale janë dy skena, të cilat janë të vogla në përmasa dhe mundësi
si më thënë mundësi. Mm-hmm. Unë nuk e di fjala vjen për shembull kur kujtoj Amadeusin Altin Bashës, nëse do të rishte vën në një skenë tjetër, ku do rrinte, ku mund të rrinte. Tani ajo është faqe duket sikur nuk rivihet më askund, sepse nuk ka një skenë që ta si mund të rivihet ku? Shumë mirë. Në Butrint? Jo, ku? Butrint. Ku do jo. Te Art Urbina? Në ma thua Art Urbina, shiko, Art Urbina është... Tuaj, ku ka një skenë që do ambientonte skena dhe butaforit mdhaje, sot nuk ka. Me thënë të drejtën, në skenë, edhe ajo që ishte nuk i kishte. Mu më dukej sikur ishte më ndryshe. Ishte më ndryshe. Dhe dukej sikur teatri masiv bëhej aty. Ne kemi edhe nostalgjie. Për atë teatrun kam nostalgjie pa fund se unë jam rrit aty. Më beso për të. Nëse ka njëri që i mungon vërtet, ajo i mungon. Okay. Puna arshi nuk ishte funksional. Qartë, okay. Nuk ishte funksionale dhe më vjen keq që e lam deri në atë pikë. Dhe e lam ne e lam. Vizhdo që ti bashkomi. Çfarë skenë të madhe ndërron ti për qytetin? Kush do të ishte skena e dëshirave të tua në të ardhmen? Skena cila do të ishte? Skena e dëshirave të mia do ishte mos shkon më larg se në Maqedoni. Okej. Okay. Maqedoninë e Veriut të quajmë. Okej. Okay. Shiko sallën e tyre, shiko dhe sallën e shqiptarëve. Por s'ma ka thon edhe në ritan liçe këtë. Kaq kshu është kjo skena shkupit. Pozitet dhe skena shkupit. Çfarë skene fantastike është. Ja do ta shoh. Ndonjëherë kur në Vjerrë. Po jo më shko deri atje, po shko më shko ku do. Shkoni Gustavi. Shko në Bullgari. Shko ku të duash ti në gjithë Evropën qendrore, lindore, perëndimore, në çdo teatr që do të vesh gishtin, ke hyrë në një pikolo teatr. Di Milano? E ke hyrë, e ke parë? Ja. Është mrekullë. Okay. Një sallë për këtyre ta kishim, do ishte fantastike. Ti e ke parë, dhe kjo është e mbyllim, me që ngelem tek diskutimet e teatrit, që ishte gati si një bryl për temën që po bënim sot, po, a e ke parë ti skenën e re të teatrit kombëtar të operës dhe baletit? Jo, nuk e kam parë. Nuk e di, a mund të ishte ajo një skenë transicionale edhe për teatrin, përveç se skenë performancash, opera ose nëse më që e hapë se okay. Un kam luajtur nat skenë teatër. Teatër. Në skenën ekzistuese që ka qenë, do kemi luajtur shumë. Që bën, ajo bën për teatër. Sigurisht që bën, okay. Ajo është bërë pikërisht për atë punë. Okej. Okay. Un falenderoj që erdhën program. Edhe unë të falenderoj. Ishte kënaqësi. Unë pata një frikë se thash me vete, këta portokallis nga që janë gjithë në punë, gjithë harrojnë. Nuk kisha i frikë se s'do më vije. Ti e pjesa angazhimeve të mia shpirtërore dhe miqësore, kështu që Marin Rofsh, Del Flori. Okej, okay. Dilema sociale do të vazhdoj vetëm pas pak. Un kam kuriozitet dëgjoj Filip Çakulin, kam kuriozitet dëgjoj Agron Lakain, kam kuriozitet po ashtu dhe do të tentoj bëj një bisedë vetëm pas pak edhe shumë interesante ri ose sjellja nëpërmjet Ledio Lakos e presidentit Meta. Ka është një telefon dhe Ledios vetëm pas mirë imituar në herë. E kam bërë unë vetëm dikur. E kam bërë unë, më vjen keq. Okej, pas ka kaluar stafetën. Jo, po e ka realizuar dhe e ka ekzekutuar në mënyrë perfekte. Prandaj gjithuni dhe mundi dhe ai. Po ka çështje universi kjo punë prap. Mirë, rikthehemi vetëm pas pak, kjo është dilema sociale, qëndroni aty.